Edhe pse pastakimi të liderve partiak mes pushtetit dhe opozitës u dërguan sinjale pozitive për ndryshimet kushtetuese, kreu i qeverisë Dimitar Kovacevski dhe ai opozitës Risjan Mickoski në deklaratat e tyre pastakimit dalin me opinione të ndryshme. Kryetari Dimitar Kovacevski beson se përbërja parlamentare e ka legitimitetin e plot për ndryshimet kushtetuese, pasi si pas ti, për këtë ka kërkuar edhe partia opozitare VMRO-DPMN ta jap kontributin e ti të votoj pro ndryshimeve kushtetuese. Qëndrimi im dhe i kryetarit të VMRO-DPMN për përfshirin e pakicave të tjera në prambullën e kushtetutës son ishte shumë e qartë. Është bërë e ditur se kjo përbërje parlamentare ka legitimitet për ta bërë këtë, non se më parë VMRO-DPMN thoshte se nuk e ka. U vërtetua se qeveria ka këtë legitimitet për t'i bërë ndryshimet, sepse VMRO-DPMN kërkoj të jetë pjesë e saj dhe me njerë ju ofrua 50% që të ndahemi në mënyrë vëllazërore. Ndryshe nga kreu i qeveris, lideri opozitës maqedonase Risjan Mickoski, rrugdalje të qëndrueshme nga kriza politike dhe ngërçi i eurointegrimeve, beson se janë zgjedhjet parlamentare. Po, ne nuk kemi ndërmend të hym në bisedime ku konturi atyre bisedimeve do t'jetë diktati bulgar. Ne kemi shprehur mendimin ton, kemi pasur një qëndrim konsistent, të pandryshuar për një vit, dhe ky do të jetë ai qëndrim në të ardhmen. Pra këtu, nuk keni asnjë dyshim, se ndryshimet kushtetuese në diktatin bulgar, jo vetëm që nuk do t'i pranojmë, por do t'i refuzojmë dhe kategorikisht. Sa i përket daljes nga kriza, dalja është që të kemi zgjedhje. Është e qartë se zgjedhjet janë gjëja më logjike që mund të ndodhë në këtë moment. Përfundimi i takimit të mbajtur disa javë më parë mes kreut opozitar dhe të qeverisë ishte që socialdemokratët t'ia lëshonin 5 vende ministrore VMRO-s dhe QBD-i të dilte në opozitë. Propozim ky që menjëherë u pranua nga integristët, pasi sipas tyre më e rëndësishme për momentin është e ardhmja europiane e qytetarëve.